Mbi 10 ditë pas interesimit për të kuptuar se kush i menaxhon minierat në Leposaviç bashkë me flotacionin në Kopaonik. Pronarja që ka 80% të aksioneve të Trepshës ka dhe një qëndrim të saj. Duke u thirrur në ligjin për Trepshën, qeveria pretendon se viteve të fundit është rritur shkolla e menaxhimit. Nuk ka të dhëna sepse deri vonë kjo njësi nuk ka raportuar në menaxhmentin e Trepça SHO për eksploatimin e dzejes dhe për prodhimin e koncentratit. Më herët të dhënat janë paraqitur vetëm në KPMM e ATK. Tashmë pas një sër hapash ato po konsolidohen edhe brenda ndërmarrjes. Në muajin shtator, bordi menaxhues ka pasur takime me menaxhmentin e Trepçës, ku zyrtarët e kësaj njësie kanë paraqitur draftin e planit të biznesit për vitin 2025. Kjo përgjigje vjen pas ballafaçimit me faktin se flotacioni në Leposaviç nuk figuron në planet e punës së ndërmarrjes Trepça për 3 vite me radhë, të paktën që nga 2022. Informatat nga kjo njësi për eksploatimin e xerorit, prodhimin e koncentratit dhe financat kanë munguar deri në vitin e fundit. Ndërsa këtë vit, zyrtarët e kësaj njësie në takim me kryeshefin e ZKF kanë paraqitur për draftin e planit të biznesit për vitin 2025. Qeveria thot se aktiviteti mineral kryet me licenca nga Komisioni Pavarur për Minjera dhe Minerale, dhe se eksporti ose koncentrati plumbit dhe zinkut bëhet me miratimin e bordit mbikëqyrës dhe lejen e departamentit të minjerave, nuk kuadër të Ministrisë së Ekonomisë. Realitetin juridik të cilin e prezenton qeveria dhe i cili ekziston që nga viti 2016 me ligjin për Trepçën, e pranojnë dhe e njohin ish drejtor të Trepçës. Por si pas tyre situata në teren dhe faktike është krejt jashtë dorës kontrollit nga shteti. Në pjesën e menaxhimit dhe bordit menaxhues për tërsinë e Trepçës nuk ka ingerenca të mjaftueshme praktike, sepse juridike ka, dhe Trepça veri asnjëherë nuk e ka përfill, si më thonë, menaxhmentin qendror të bordit që çon qeveria e ka emnuar. Në këtë relacion, të gjitha kuadrat udhëheqëse menaxhuese në Trepçën veri nuk janë sipas legjislacionit në Kosovë. Shkolla shton se sipas informacioneve të tij, atje punojnë rreth 1300 punëtorë dhe se shpesh operohet edhe me kompani private. Kur flitet për kontrollin nuk nënkuptohet infrastruktura ligjore dhe çështja e lejeve, por autoriteti për të emëruar ose shkarkuar antar dhe udhëhes e po ashtu për të pasur dorë e kontroll mbi financa. Për çështjen e fitimit ose dividendës, pra për dilemën se ku shkon fitimi i shitjeve të dzeheve nga minjerat në Leposaviç. Televizioni ka dërguar prap pyetje shtesë në adresë të qeverisë. Vetë qeveria në këtë rast, Ministria Ekonomisë, tek rubrika për ndërmarrjet publike, në faqen zyrtare, në raportin e punës për vitin 2024, thotë se aty përjashtohet njësia biznesore minjerat me flotacionin në Kopaonik Leposaviç, për shkak të mungesës së të dhënave.